Ezequieli, kapitulli 30. Fjala e Zotit mu drejtua, duke thënë: Bir njeriu, profetizo dhe thuaj. Kështu thot Zoti, Zoti, vajtoni me det dita, sepse dita është afër dita e Zotit. Do të jetë një ditë me re, koha e kombeve. Shpata do të bjerë mbi Egjipt dhe do të krijojë ankthin në Etiopi, por në Egjipt të bjen të plagosurit për vdekje. Do të shpihen larg pasuritë e tij dhe themelet e tij do të përmbysen. Etiopia, Puti, Ludi, tërpërzierja e popujve të ndryshëm, Kubi dhe bitë e vendeve aleate do të rrëzohen bashkë me ta nga shpata. Kështu thot Zoti, ata që përkrahin Egjiptin do të rrëzohen, krenaria e pushtetit të tij do të bjerë. Nga Migdoli deri në Sien do të bien aty nga shpata, thot Zoti, Zoti. Do të shetohen në mes të tokave të shetuara, e qytetet e tyre do të jenë në mes të qyteteve të shkatëruara. Do të pranojnë që unë jam Zoti, kur do t'i vë zjarrin Egjiptit dhe të gjithë ndihmësit e tij do të shtypen. Atë ditë do të nisë në pranin time lajmëtar mbi anije, që do të trembin Etiopinë e shkujdesur, dhe një ankth i madh do t'i pushtojë ata si në ditën e Egjiptit. Po, ja gjëja është duke ndodhur. Kështu thot Zoti, Zoti, do t'i jap fund xhurmës së Egjiptit me anën e Bukandesarit, mbretit të Babilonisë. Ai dhe populli i tij bashkë me të, më të tmerrshmit midis kombeve, do të vinë për të shkatërruar vendin. Do të zhveshin shpatat e tyre kundër Egjiptit dhe do të mbushin vendin me të vrarë. Do t'i thaj lumende do t'ja shes vendin njerëzve të këqi. Dhe nëpërmjet të huajve do ta bëj të shetuar vendin dhe gjithçka i përmban. Unë Zoti fola. Kështu thot Zoti, Zoti, do të shkatëroj idhujt dhe do t'i zhduk perëndit e rreme nga nofi. Nuk do të ketë më princ nga vendi i Egjiptit dhe do të kall frikën në vendin e Egjiptit. Do të bëj të shetuar patrosin. Do t'i vë zjarrin Coanit. Do të zbatoj gjykimet e mia mbi Non, do të derë tërbimin tim mbi Sin, mbi kalan e Egjiptit dhe do të shfaros turmat e Nos. Do t'i vë zjarrin Egjiptit, Sini do të shtrembërohet nga dhembja, noja do të shyhet, nofi do t'jetë në ankth çdo ditë. Të rinë të Avenit dhe të Pibesethit do të bien nga shpata dhe këto dy qytete do të shkojnë në robëri. Në Tahpanhes, dita do të erret, kur aty unë do të coptoj zgjedhjet e imponuara nga Egjipti. Dhe tek ajo do të mpaget krenaria e forcës së saj. Sa për atë, një re do të ambuloj dhe bijat e saj do të shkojnë në robëri. Kështu do të zbatoj gjykimet e mia mbi Egjiptin. Atëherë do të pranojnë që unë jam Zoti. Vitin e 11, muajin e parë, ditën e 7 të muajit, ndodhi që fjala e Zotit mu drejtua duke thënë: Bir njeriu, unë theva krahun e faraonit, mbretit të Egjiptit. Dhe ja, nuk u lidh duke vënë ilaçe as u mbështoll me rripa që ta bënin mjaft të fortë për të përdorur shpatën. Andaj kështu thot Zoti, Zoti, ja, unë jam kundër faraonit, mbretit të Egjiptit, për t'ja coptuar krahët, si ato të fortin, ashtu edhe krahën tashmë të thyer, dhe do t'a bëj që t'i bje shpata nga dora. Do t'i shpëndaj pasaj Egjiptasin midis kombeve dhe do t'i prap në vendet të ndryshme. Do të forcoj krahët e mbretit të Babilonis dhe do t'i vë në dorë shpatën time, por do të coptoj krahët e faraonit që do të rënkoj para ti, si rënkon një njeri plagosur për vdekje. Kështu do të forcoj krahët e mbretit të Babilonis, por krahët e faraonit do të rrëzohen. Do të pranojnë që unë jam Zoti, kur t'i vënë në dorë mbretit të Babilonis shpatën time, dhe ky ta shtrik kundër vendit të Egjiptit. Do t'i shpërndaj Egjiptasit midis kombeve dhe do t'i përhap në vende të ndryshme. Atëherë do të pranojnë që unë jam Zoti.